Kryeministri Edi Rama thot se qeveria e tij ka bërë për arsimin atë që s'mund të imagjinohej të bëhej në këtë vend. T'i japim meritës vendin e palëvizshëm të nderit në rrugën drejt universitetit. Që do të thot, asnjë fëmijë i privilegjuar që mund ta ketë babain kryeministër, mund ta ketë ministër, mund ta ketë biznesmen të madh, nuk mund dot të parakalojë qoftë fëmijën e një çobani në malin më të lartë dhe më të largët të Shqipërisë, nëse fëmia e çobanit merë më shumë pik. Për pare gjimnazistëve të Sami Frashrit në Tiran, shefi i qeverisë bëri një përmbledhje të reformave të ndërmara në arsim. Rama veçoi largimin nga shkolla të 5.000 mësuesve pa arsimin përkatës. Nuk e di a ka më mësus si një mësuse që dikur u bë hit në për rjetet sociale, që i thoshte nxënësve kush janë vëllezrit Frashri, dhe përgjigje po vetë Sami Frashri dhe Ismail Qemali, apo një mësus tjetër që i thoshte nxënësve në vitin 1912 Ismail Kadareja ngriti flamurin e pavarësisë në Vlorë. Nuk e di a ka më të tillë. Po di që deri përpara pak vitesh të tillë ishin mbi 5.000. Gjuhës shqipe, kryeministri tha se i ka dhënë vendin që i takon, tregoi për nxjerrjen nga qarkullimi të teksteve shkollore me gabime e projektin e tre lëndëve në 6 orë. Kryeministri kishte ende për të thënë, por një eleur qeni e detyroi të mbarojë. Se dalim me sukses. Mbarova, shumë faleminderit.